Urime Viti Ri. E gëzuar edhe juve. Ty, Mirijës, Edhe Flaturit, gjithë shqiptarëve. Flaturicës, Kreve, Lurës e Peden. Edhe juve urime Vitin e Ri. Faleminderit. Shumë faleminderit. Çka ki kështu o Bob? O Bob, s'është liberalizimi për neve. Pse? O, mos të fejojsh, ju feju me zërën e em. Oh. Hajt, familja ma gjeti. Ha. Xheloze shumë. Edhe? I thash, po shkoj te do kushërit me. Në Gjermani, se bëhet liberalizimi. Aha, në Gjermani. Me tëllu, si më ka rrokë tëllu, ting, dur, ting, ting. Ma ka qa dorën krejt. Unazën aty? Jo, unaza më ka met përfumin në gips, unaza të jesë. Po ma kanë gjitë një kësi qeshmjes. Po? Tha, kur delsh në aeroport, këtë e din gratë që je i fejum. I fejum, me po, atë. O, bo! O, kur të në anushi, bo! O, thot me letrat konverzimit, kopi për duret marrë me viti. Po, letë. Naim, për neve nuk o liberalizimi për neve, seriozisht. Se? O, nuk është se po më dhimë, Naim. Ha. Shumë janë të më dhimë, po të kallzoj drejt. Për? Gabim madh janë të bo me këtë liberalizim. Se? Shumë janë të më dhimë, po të kallzoj, Naim. Ja. Kush? Kush? Populli nuk më dhimet. Shyqyr doli shëtitin shohin. A e bën me pip a ju? A? A pe bën me pip në televizor Po, e? ta bën, ta Sa bën. çka do me thonë? Këta politikantë. Ha. Kush ka me hongër televizor tash? E. Qysh kanë me dol televizor me premtu liberalizimi këtë muj? Kanë ju harxhu temat. Kanë mu kry debatet, kanë me përfundu, s'ka kush me dal me premtu atë. Ka sene tjera? A ke po tash? Ha. Ai po quhet, unë e kum bo liberalizimin. Ai tjetri, jo ky po une. Jo une po ky. Ke të shit me ana babu unë e kum bo. E i me të ndorë këtina. Me bu, me ndull. Ha. Me bu, me ndull, a vëden. Me thonë Bashkimi Evropian pja vshtyna dhe një muj. Jo. Ku? Cili del me morë tani fojin për sipër? Ja, Cili del me thonë, unë e bona, unë e shtyva, unë e shtyva. E poni kë? E, mëre, e, mëre, najmë, ej. Nga më diçka. Po. Unë për veti me shku, po. Po ku? Kismet i Zotit, po. E Jo. kom njetë me marrë një kredi, me shku në Gjermani. Me kredi? Po, nonën me shti n'hipotek, Ha? në Gjermani, një 3 muj ditë mu përpjek. Aha! O, në i kopi porët në bankë. Mujin e pare paguj rotën. Po? Mujin e dytë, nuk ka qasi në rrjetë. Mujin e tretë analisti furrët. Vjen të në bot. Vëm, ata thunë shkën e morëm në në rrajimit. Ha. Po s'mujnë me shit. Ha. Pse? Sa ty me njerëzve pyet e për nona vetë e shpia. E, po, E do të morëm në rrajimit. Edhe një herë me qit, me shit, dhe shesin për na re që ka qef me jetu me vjerë, tash reja s'po do me jetu me vjerra. Kërkush se merr. Nonën me më maltretu s'guxon kërkush. Ja. Se tani është dhuna në femën. Ha. Se më kanë rre, mua dhuna në burr, burrat na e bojmë na em. Po s'po fillu? Ku vetë që shkoj kejti më janë ku dhuna ndaj femës, tash dhuna ndaj meshkujve? O, na em. Kështu po fillon vitiria? Po s'ka faj edhe kjo e fejumja nuk ka faj. Pse? E kum pas një kushëri në Gjermani. Ha. A beson e bre u çeke, vike këtu në Kosovë. Kush ju marrë mi mbledh bijat? O, po, për çdo vjet, për çdo ditë bijat vinë të unë, e? Po. Ai një herë në vjet kishte pi mbledhi bijat. Në drek pi marr bijat. Para mendoj, e? Po ju kum porosit të hamburgerat mirë i bën me një vend njoni. Po, Ka pesë qebapa. Ka pesë qebapa. Me hamburgera ta njetën ti moj bijat, të nënshkruj episodit ne. E, e. Me hamburgera. Ha. A kjo e fejumja e muzike me gullash, vërre, vërre, sallatën e, këtë gishta ti pat preq të A mos ja kanë fillu që aty të ju që të mishin me kaci që peqesin? Jo, jo, ne. A, jo, a, mirë. Se mishin asë, de, re, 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 ja, ja, Ha. Edhe në gëmë, që ta kush e re kur vishin të në menajt për Gjermanis, Po? kjo e fejumja e më bëj kjo zmete ju rrike goti. Gjithë natën e bishin një farë, ku e pa të ngjet një këngëtar pa lidhje me një cifteli. Ding, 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 gjyshin malti. Pop, pop, pop! Këfuri vike të une, Ha. kush rrinë shpit vetë. Ta shë këmë një Gjermani në shkuan. Edhe, Si shkojnë Gjermani. qa ti me qitë alti atja? Alti. Çiftelin me vete. Po? Çiftelin me vete në Gjermani në Stuttgart. Me në janë kut jam. Ding, ding, 4 sabah kena me knu me çiftelia. Qysh kanë knu ata të na. Edhe me qitë altia. Kur t'ja futi alti në Gjermani. Ha. Jo më orë culli. Po dhe kryp të kam jorë, ata policia ata kronë, të kam ata kam jorë atë. Kanë të shkon me djellonin e? Ditën kur të pash. ravash Zemrën ty ta dhash Aman, aman Kur të pash E dorën ta dhash Si në andër të pash Aman, aman. Dashni moj dashni Zemra më rrah për ty Se të kam vetëm ty Aman, aman Dashni moj dashni Kurr nuk bëj pa ty Se të kam vetëm ty Aman, aman. Ty t'kam diell e han Gzove babë e nan Për ty ju kam than Aman, aman Kur të pash E dorën ta dhash Si në andrra të pash Aman, aman. Dashni moj dashni Zemra më rrah për ty Se të kam vetëm ty Aman, aman Dashni moj dashni Kurr nuk bëj pa ty Se të kam vetëm ty Aman, aman. Dashni moj dashni Zemra më rrah për ty Se të kam vetëm ty Aman, aman Dashni moj dashni Kurr nuk bëj pa ty Se të kam vetëm ty Aman, aman. Mirëmbrama, mirëmbrama të gjithëve, mirëmbrama. Kjo e fejumja e më bëjke yzmet e ju rrike goti. Gjithë natën e bishin një farë, ku e pa të ngjetë një këngëtar pa lidhje me një cifteli. Ding, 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 gjyshin malti. Pop, pop, pop! Kfuri vike të une, kush rrinë shpit vetë. Ta që të mirë Gjermani në shkuan. Si shkojnë Gjermani. Qa ti me qitë alti atja? Alti. Çiftelin me vete? Po? Çiftelin me vete në Gjermani në Stuttgart, me në janë kut jam. Ding, ding, 4 sabah, kena me knu me çiftelia, qysh kanë knu ata të na. Edhe me qitë altia. Kur t'ja futi alti në Gjermani, jo morë cëlli. Po dhe kryp të kam jorë, ata policia, ata kronë, të ata kam jorë atë. Kanë të shkon me djellonin e?